Unë Tomor Osmani, pedagog i gjuhës shqipe, për afro 60 vitesh dhe jetën time pikërisht ja kam kushtuar studimit gjuhës shqipe, ku jam përpjek të arrit disa rezultate. Por puna më e madhe që kam bërë deri tash ka qenë për historinë e alfabetit të gjuhës shqipe, në të cilën kam botuar mbi 10 dhe 10 artikuj. Vazhdoj të punoj në probleme të ndryshme gjuhësore të Shqipës sot. Nderuar profesor Osmane, mirë se vini në emisionin Autor. Jeni një nga punonësit më të hershëm të Shqipës. Pse jeni dedikuar kaq shumë historisë së alfabetit? Me historinë e alfabetit kam filluar që në vitin 1968. Dhe prej asaj kohe, radhazi si mos ngjarjeve, viteve, personazhe, figurave të ndryshëm kanë trajtuar kontributin që kanë dhënë gjuhëtarë të ndryshëm edhe shkrimtarë për historinë e alfabetit gjuhë shqipe, ose më mirë për alfabetin e gjuhë shqipe. Por historia e alfabetit tonë është një histori e gjatë, e vështirë, me sakrifica. Nuk ka bo asgjë, nuk është bo, si me thonë, me lehtësinë më të madhe, po gjithmonë në presionin e forcave pushtuese, ose pa pushtuese, siç kanë qenë për shembull grekët e tjerë që kanë ndikuar që në gjuhën shqipe mos përdoret gjuha shqipe, por përdoret një nga këto gjuhët e shteteve fqinje. Por faktikisht është më çudi dhe shumë interesante që dash shqipja, dash historia e kombit tonë nuk ka arritur të asimilohet siç ka ndodhur për shembull në një shtet të vendeve ballkanike si Romania e tjerë, të cilët janë asimiluar. Shqipja ka ruajtur identitetin e saj kombëtar. Dhe kjo është edhe sot e kësaj dite është për të krenuar për këtë fakt real, sa realiteti gjuhësor tregon këtë. Nga ka buruar i gjithë kjo përfshirje juaj, ky investim kaq i madh juaj për gjuhësinë? Unë ta shikoj nga një familje intelektuale, që librin, për shembull sot me pas një libër bibliotekën time 100 vjeçar nuk ka ndonjë problem. Pa 1920, sa dush kam libra të tillë në 1920. Por tradita familjare, për shembull, me stërgjyshin nisim që ka qenë mjek dhe amar me gjëra të tilla kur a kthy nga Mali i Zi për në Shqipëri, por edhe të tjerë, dhe mandej baba, ai që ka ta shikuar më tepër, që ka qenë arsimtar, dhe e ka lidh çdo gjë, ka lidh me zhvillimin e arsimit kombëtar. Dhe një nxis për të filluar rrugën arsimore i madh ka qenë Lul Gorakuqi. Në vitin 1916, kur ishte drejtori i arsimit në Shkodër, ai ka ndikuar që me rrit numrin e arsimtarëve për zhvillimin e arsimit tonë, masi pjesa më e madhe e popullsisë ishte analfabete. Pra një traditë familjare e mirë, që mandena ka vazhduar për disa kohë. A ka qenë kjo lloj tradite e cila ka mbajtur gjallë edhe dëshirën për gjuhën? Ne kena një bibliotekë pasër. Dhe me të botimet arsimore, botimet tjera të kësaj natyre, ne kemi në shtëpi dhe kemi pasur shtëpi, pavarësisht se mas vitit 44 një pjesë e mirë e librave ka pas një shkresë në atë kohë për të dorëzuar dhe u dorëzuar, si më thonë u paksu numri i librave të vjetra. Megjithatë unë të kalnohem për arsye se ta shikoj edhe nxitjen e madhe për të marrë me punë shkencore dhe këtë konkretisht me gjuhësi. Sigurisht që këtu që një rol pozitiv luajti edhe i vëlla, që ishte më i madh se unë, dhe ai sidomos në periudhën kur vazhdoi punim në Institutin e Studimeve Pedagogjike dhe në Ministrinë e Arsimit, dha një kontribut të veçantë, si më thonë, njihet si një ekspert i shkollës fillore. Juve keni një ardhje, si shumë nga familjet në Shkodër, nga vendi i fqinj, nga Mali i Zi. Realisht ka ndikuar kjo lloj tradite familjare? Ata e kanë ruajtur identitetin kombëtar, se janë shqiptarë dhe kanë luftuar gjithnjë për Shqipërinë. Edhe nuk e kanë mohuar në asnjë moment se janë shqiptar, jo malazes. Kupton? Asnjëherë. Prandaj edhe këto faktor, duke u edukuar me një frymë adhetarizmit, kupton, edhe në familje, ne kemi vazhduar traditën tonë si shqiptar tamam. Realisht me çfarë merreshin prindrit tuaj? Babai ju thatë ishte mësues, po nëna? Nëna shtëpiake. Shtëpiake. Po jo vetëm se ka qenë shtëpiake, po
ka ndiku jashtëzakonisht i madh te ajo. Për arsye se edhe libra që vinin, megjithëse me 5 klasë që ishin në atë kohë, por ajo e kishte për detyrë mi hapur. Ka një qasje shumë interesante të mjedisit kulturor të Shkodrës, megjithëse ju keni qenë fare, keni qenë njëri, fëmijë, ka qenë momenti ku ju po formoheni, në Shkodër me Tiranën. Realisht ka pasur një përballje kulturore të Shkodrës me Tiranën në vitet 30 dhe 40. Gjithnjë Shkodra e shuar këtë vështrimin kulturor në tërë aspektet. Ajo dhe sot në kushtet vështire që mund të jetë, në raport me në qytet tjetër, prap dalin elemente pozitiv që ndikojnë për zhvillimin e kulturës, artit, pikturës, e tjerë si këto. Botimi juaj i parë i përmbledhur shkencor, Historia e alfabetit shqip, i cili u përmirësua 12 vjet më vonë dhe u ribotua sërish, realisht do sillte një këndvështrim shumë interesant për rrugën e gjatë të gjuhës shqipe, të alfabetit. Jam shumë interesuar për të ditur kush ishin këto ndryshimet që u pasqyruat gjatë viteve, nga viti 87 deri në vitin 2008. Duhet ditur se monografia ka disa gjëra se ja përgjigj realitetit kohës, edhe nëse nuk e përgjegjur ti, aja përsuar. Prandaj ishte e domosdoshme të bësh një ribotim tjetër. Tashti mund të bash një pyetje, a ka shku kush përpara te jetë, se më thonë që ke marrë këtë nismë, se kjo është, tashti unë jam nisë nga një faktor. E para punës kam trajtuar monografinë time, sidomos të dytës, kam trajtuar ata autor që kanë hartuar alfabetin. Jo që kanë folur për alfabet. Që kanë qenë autor. Autor ka botu i libër, ka një alfabet veçantë. E dyta, të gjithë prej fillimit deri në fund, çka kam trajtuar ato, unë i kam pa fizikisht. Mund thoshti se ke pa Buzukun. Buzukun në Vatikan, por na kena fotokopja njëjta gjë është. Ju kuptoj. Ke parasysh. Prandaj në këta dy parime jam nisur për mos më nesh në trajtimin që kanë bërë Shaban Demiraj, Mahir Tomi, etj. Cilët nga këta autor, ju Kastarat etj. Ju kuptoj, cilët nga këta autor që ju përmendin në alfabetin ton, kanë pasur realisht përgatitje filologjike? Përgatitje filologjike kanë pas të gjithë. Ato që janë më. Ty nis me Jusin Roten. 1936 ai botoi një monografi, po është si punë antologjie, ka pjesën teorike, po edhe ushtrimi pjesë nga shkrimtarët që kanë shkruar. Ai ka hap i pari, si më thonë. Pastaj të gjitha figurat tjera, Mahir Domi, Shaban Demiraj, Kerem Çabej, Jub Kastrati, etj, të gjithë kanë pas formimin filologjik. Në fakt unë doja të ngacmoja për Mjedën. Sepse dhe Mjeda ka pasur formim të jashtëzakonshëm. Po është mund çuditësh edhe ky fakti që nuk u zgjodh Mjeda kryetar i Komisionit për Hartimin e Alfabetit, po zgjodh Fishta. Pse ndodhi kështu? Tashi, një rreth të parë, duhet të dish se Fishta ishte në atë kohë 37 vjeç. Kishte filluar me botuar ty këngën e parë të Ura Zhanicës. Është sa del në Ngatuzi është Ura Zhanicës. Edhe emri i tij Bani Buj, jo vetëm Bani Buj në Shqipëri, po edhe në trojet tona. Shajn Kolonja për shembull, bën një përpjekje këtë këngë për ta kthyer në standard. Standardin. S'po të themi standard pa në gjuhën letrare ose ashtu toskrisht, më mirë. Dhe thot në mesjera i lumdora ata poezi homerike që ka shkruar Fishta, por e ka shkruar thot gegrisht edhe me alfabetin e bashkimit. Me atë nuk puqet edhe e kthen në toskrisht. Ju kuptoj. Por bëmi shiku aty nuk janë në ndryshime kolosale që mos merret vesh njëri me tjetrin. Kupton? Edhe bani jon. E dyta, në kongresin e Manastirit bani një deklaratë shumë fuqishme se tha unë nuk kam ardhur për të vendosur alfabetin e bashkimit, pa kam ardhur për bashku edhe me meratu alfabetin që do të shohim. Atë ai mëftia e Shkupit çohet në kom, shkon te podiumi edhe e puth me lot në sy Fishtën. Sidomos ta janë faktor që kanë ndikuar pozitivisht për të zgjedhur kryetar. Në 1937 ka pas një luftë, është alfabeti i Mjedës, është alfabeti i Fishtës. Edhe në këtë mandaj ne kemi pikpamje tjera sot,
në ato që janë. Megjithatë në studimin tuaj pak a shumë ju hidhni dritë mbi Po, këtë hidhim çështje. dritë, për arsye se alfabeti i sotëm nuk mund të themi se alfabeti i shoqërisë bashkimi. Rilinasit kanë qenë idealist. Në vitin 1879, kur diskutu për alfabetin e Istanbullit, kryetari u caktoi 29 vjeçari Sami Frashëri, shumë i ditur. Po kultura e tij dallonte me gjithë Aty rilinat. merrte pjesë Pashkovasa, Po. me Hasan Tasimi edhe Jani Veretoja. Megjithatë, të tre kishin hartu, edhe Pashkovasa, edhe Hasan Tasimi, edhe Kristoforidhi më përpara kishin hartu alfabetin. Megjithatë, të tonë jeshun pe, si thotë Jusin Rota, në këto punë po të shove pe, thotë nuk realizohen do si ta gjëra. Dhe arriten me miratu alfabetin e Istanbullit, që mendohet se është alfabeti i Sami Frashit. Megjithatë, edhe unë bajtohem me vendimin e Shabandemirit e tjerë, kjo një vepër kolektive. Apo ka diskutu njëri, ka diskutu tjetër dhe mandaj Në përfundim, po. Por lufta e madhe u bë. Po Konica e kundërshtoi jashtëzakonisht, ai ka kritikuar jashtëzakonisht alfabetin e Istanbullit. Esim te Kongresi i Manastirit. Kongresi i Manastirit, kryetar, presidenti që Mithat Frashi, i komisionit Fishta. Pra kanë shumë pen në këto raste. Esim prapë mandej. Kalojmë te Komisia Letrare. Megjithëse shumica ishte shkodran, miratun të folmen e Elbasanit, nuk morën shkodranishte. Pra kanë qenë idealist në problemet e tyre edhe gjusore. Pra kanë ditë me shumë pen në problemet që kanë diskutuar. Pse nuk e kemi këtë lloj lëshimi në ditët tona? Pse për shembull Akademia e Shqipërisë me Akademinë e Kosovës gati kanë probleme përmbajtësore me njëra tjetrën. Madje ka filluar të vihet në diskutim edhe standardi i Shqipës. Shiko, për çështjen e standart, unë jam në këshillin akademik. Por marrëmendja me riorganizimin do bëhen disa ndryshime, por aty është një influencë, të janë edhe grupe, të cilit disa janë me standardin, disa janë në kundërshtojnë standardin, kështu është pa problem, edhe në Shqipëri, kështu po. Vepra e Fishtës është një vepër e madhe që për ne vendosi një lloj standardi, një lloj kuti. Ndërkohë që të tilla vepra janë shumë të tejkaluara në vendet e tjera. Pse vazhdojmë të kemi këtë lloj kuti respekti për Fishtën në mendimin tuaj? Tashi, për shembull ai epos që ka ngritur ai me Lautën e Malësisë, që është një mrekulli në vetvete, kjo në vende të tjera është bërë gati dekada përpara ose shekuj përpara. Shiko, ne e kemi qujtë edhe në shkrim që kemi butuar për këtë problem, në atë kohë qujtë përmendore gjuhë shqipe, vepra Fishtës. Shiko, ku ndryshon fjallori i 80-s me fjallorin e 2006-s, si shqipes që kemi në sot. Ai ka ma pak fjallë, për ka ma shumë. Por një në aspektet e fuqishme është se fjallori i 80-s ka shumë përdorime. Një fjallë ka 7-8 përdorime. Ai ka marrë këtë 2000, përveç që ka shumë një 3000 fjallë, ka marrë vetëm 2-3 përdorime. Prandaj, vepra Fishtës nuk ka rëndësi më studiu kështu. Se përfaqe, duhet mi pa tamam, pse ai ka një pasuri të jashtëzakonshme fjallorit të tij, edhe sidomos të kuptimet e fjallorit, e fjalëve. Më bën përshtypje diçka. Njerëzit që mbrojnë gegnishte, kur e mbrojnë ose kushtrojnë argumentat e tyre, sado që përdorin leksikun e gegnishtes, në sintaks përdorin toskërisht. A është një handikap i madh dhe ka ardhur koha që realisht vendosen pikat mi që njerëzit që do merren me gegnishten t'i dedikohen dhe nga ana sintaksës dhe nga leksiku dhe nga gjithë elementet e tjerë gjuhësor. Ideja që në 2004 kur riu Këshilli Ndër Akademik, fillimisht ka qenë 17 vet. Gjësej. Pra 7-8 nga Shqipëria, 7 nga Kosova, 1 nga Maqedonia dhe 1 nga Arbëreshët e Italisë. Ideja ishte kjo që mund të bëhet. Pra, tek ne duhet nisim nga një stokan i tillë që direkt këto abo, a jemi të zot me bë diçka më mirë? Atë që sa bëmë mirë ta përmirësojmë. Edhe rezoluta vete e Kongresit të Shkrimit e deklaron një gjë të tillë. Po ka nga ato gjuhëtar që janë tepër fanatik këtë mes. Kupton që nuk pranojnë për shembull në ndryshim. Po jeta i bën se i thon 50 vjet. A nuk është pak paradoks
dogmatizmi dhe profesionistë i gjuhës? Tash e keqja është se ka herë në këto probleme gjuhësore merren e njerëz si se njohin gjuhën. Edhe është vështirë të flasësh për disa probleme që kur nuk e njeh. Por tu të thonë edhe kjo, që mund thush ti këtë, pse mjeda mund të lexohet më mirë se sa fishta, ose pse migjeni. Po, në kohën e Munizit edhe migjeni, edhe fishta janë leju. Edhe, si me thonë, edhe shqiptari jam mësu me paka shumë me këta pozit e tia, prozën e tia, skisat e ti, kushe fishtis që një në les u harru, gati, pra, i 50 e sa vjetë pa përmend fare, mund të përmendesh si një emër, po s'ke më njoftë në veprën e tij. Në dokumentat e vonshme latine, të cilat i ka zbuluar Schmidi dhe autorë të tjerë, ka diçka interesante sepse ka referenca për Shqipen. Në mendimin tuaj dhe duke parë që gjuha e buzukut është një gjuhë shumë e kultivuar, mendoni se ka shkrim shqip, ndoshta edhe përpara formulës pagëzimit të shekullit 15. Të gjithë figurat e shurat tona, me Çabejt, Majerdomin, Shabandamirin dhe me filologët Nobert Jokli e tjerë, tonë kanë pranuar se duhet këtë pasur shkrimi shqip para vitit 1555 ose para formulës së pagëzimit. Pse si ka mundësi që popull fqinj, që kemi ne, të jenë më zhvilluar se ne kur nuk ka pas kofi. E dyta, po dhe trajtesat e buzukut janë shumë moderne që tregon edhe e dyta, si ka mundësi të shuaj një vepër të tillë me një fjalor relativisht të zgjedhur, po s'pati një model. Jo një model, po ke dikur nga ambienti. Tash së shpejti festohet 100 vjetori i linjes së Shabandamirit. Edhe ai tash shtron një problem tjetër, përveç të argumenteve të tjera, të cilët ne i dim, si ko thonë, ky e tjeti, njëri e tjeti nga këto figurat, unë kam thot ai argument tjetër. Pse thot sanoret e gjata i dyfishojmë ne, po i dyfishojnë edhe arbëresht italisë. Atëherë kjo normë dëshkimore, ne, për te Adriatikut edhe afër Adriatikut, ekziston, atëherë, do më thonë, ka pas i tradit shkrimi. Prandaj ne ngullim kam që ka një tradit më ka 2 shekuj përpara. Por nuk mund delet me atë po s'pate dokumente. Për shembull, edhe dëshmia Brokartit, kupton? Se shqiptar shkruajnë veprat e tyre shqip me alfabetin latin, edhe kjo diskutohet. Pse diskutohet? Për arsye se përkthimin që ja bën Brokartit i 1332-shit, tash i del se përkthimi nuk ka bën mi bazën e latinishtës, edhe bën mi bazën e frangjishtes. Edhe del sikur shqiptarët kanë shkruar me alfabetin e tyre veprat e tyre, me alfabetin latin. Do më kurse sot nisi nga këto. I një Zambuti të ajton hëllësisht këtë problem, të më shtetë se kanë kundërshtu edhe te, dhe si heroj e tjeri kanë kundërshtu këto. Për arsye thot se ne kemi atë dëshmia e Brokartit është jep atë si ban baleti. Shkruaj një me subjekt shqiptar, latinisht, me alfabetin latin. Por, para më, ne duhet kërkojmë në arkivat që nuk janë zbuluar deri më sot. Nuk janë zbuluar. Pra ti, dakord, në Kanal Vatikan, mjaft janë bë kërkimat e duhet shikuar dhe arkiva tjera që ndoshta janë periferike që mund të shfrytëzohet për këtë. Juve keni bërë një konstatim, mos është një nga tezat tuaja që është shumë sfiduese. Sipas cilës Komisia Letrare e Shkodrës është institucioni i parë shkencor i vendit. Po. Ku e pasoni këtë? Njëherë fjala komisi, njëherë nuk ka kajtë edhe shqipe që ta dish, kjo fjale huj. Si jam mbështetur, se ka pas njerëz që kanë quajtur kongres. Nuk është fjalë dialektore komisi? Ja. Nuk ka kongres. Nuk ka quajtur kongres. Pse mu quajt kongres? S'ke se si mu quajt kongres, e një kongres mund zgjasë 3 ditë, 5 ditë, një javë, e ka zgjat në vjet, 3 vjet. Kupton? E dyta, në konferencën që u bën në Tiranë para një vitit e ca, unë e trajtova këtë problem. Pse? Ajo ka pas statut, ka pas rregullore, ka pas tar kushtet për të qenë një institucion. E dyta, unë kam marrë proces verbalet që janë në arkivin e shtetit. Shumë figura që përmenden aty
janë eksakte si mos proces verbali. Nëse proces verbali gabim a problem tjetër. Sot nuk mund të thush për shembull që Aleksandr Xhabani ka qenë mis, se misit janë paguar. Ai paguhet ose Hungaria problem tjetër, po misit janë paguar. Dhe ai aftu në komisin letrar ka marrë pjesë në 3-4 ditë, 3-4 mbledhje dhe ka dhënë mendimin e tij të qenë se do përdoresh në formë Elbasanit dhe ishte autoritet edhe në atë kohë ka kanë autoritet. Mulkom përsëri pse edhe në argumentet që mund thot përpara mund të ketë qenë kjo, mund të ketë qenë ajo. Apton institucioni i parë, po i ke ka pasur kushtet. Domethënë nuk mund ta kritikosh për asnjë se s'ka një kushtin e një institucioni. Kalimi viteve ka filluar të zbejë shumë emra. Realisht ku është madhështia e gjuhëtarëve të rangut Giovanni që u përmendet, Çabej më vonë, Kostallari, Demiret? Për shembull, një ndër ato është Mahirdomi. Mahirdomi a sakrifiku për shkencën. Prandaj këta janë gjëra pak subjetive disa, më ndaj vjen nga simpatia që mund të ketë njëri tjetri për një autor pas sa dash simpati, dash antipati e Kerem Çabej nuk mund të ulet. Shkodra ka pasur një lloj hije nga Tirana kulturore mbas luftës së dytë botërore, konceptin tuaj? Tash kjo është e lidhur edhe me qëndrimet politike. Prandaj mi bazën aty në qëndrimet politike mund të thuhet për disa gjëra tjera. Prandaj nuk janë probleme gjuhësore këtu. Profesor, juve jeni dedikuar shumë dhe shezave. Po. Një organ i cili i është dashur të luftoj shumë për mbijetesë. Realisht çfarë kontributi kanë shezat për kulturën kombëtare? Është vetëm revistë që ka qarkulluar në emigracion. Edhe aty ka pas njerëz që kanë qenë antar të Institutit Studimeve Shqiptare që u themelu në vitin 1940 në Tiranë. Të ja filluar në Skoliqin e kompani. Ata e mbajtën tash duke shikuar, duke lënë anën politike, ajo një kontribut. Pse? Tash unë kam bërë shenzat për gjuhën shqipe, një libër, në të cilin trajtoj vetëm probleme gjuhësore që kanë trajtuar ata. Edhe ata për atë periudhën deri në vitin 1978, që amëll me numrin e fundit me vdekjen e Koliqit, megjithatë ka rrezatuar në botën pranimore revista Shenzat. Ka rrezatuar dhe bota pranimore të mbas mundësi me komuniku ndoshta me Shqipërinë. Ishte mediumi që... Ashtë, pra tjetër. Por, u pa të thonë në konferencën e parë albanologjike, u pa të përcaktuar se kryeqyteti e qendra e studimeve shqiptare nuk është më kryeqyteti i Tiranës, është Tirana. Edhe faktikisht po spytet Tiranën, jo po spytet Tiranën në konceptin Tiranë si Tiranë, po spytet Shqipëri se ka studiuar të mirë, të klasit parë, prandaj janë, si thotë jo Kastrati, janë me dur në brum edhe japin kontribute të vyra. Si ishte profesor Kastrati, me cilin ju keni punuar shumë? Profesor Kastrati ka qenë një studius i mirëfillt, i dhënën në disa fusha dhe dash gjuhë, dash histori e arsimit, dash bibliografi, dash që ja marrë me të njësisht ja marrë gjatë edhe me Deraden, ka qenë shumë punëtor, ai mund të rrite paradite, masdite mund të rrite në punë, enciklopedist, kishe një kulturë të gjarë, dhe për mendimin tim, puna më mirë që bëri ai, që në fund të jetës, po la për gjys, që pësova i botoj historinë e gramatikave, i mblodhi nga boletini, dhe profesor Jubi filloi në 3 vëllimit do botote historia e albanologjisë. Botoi vëllimin e parë, një vëllim shumë interesant, bani gati edhe vëllimin e dytë, tash vajzat e tij kanë marrë dhe shpejt do ta zjerrin vëllimin e dytë të profesor Jupit. Profesor, ka pasur një lloj persekutimi ndaj njerëzve që janë marrë me gjuhën shqipe në kohë, dhe sidomos në kohën e komunizmit? Tash këta janë probleme tepër veçanta që s'ta takojnë tash të cilët janë marrë me këtë që janë persekutuar, pa persekutuar problem tjetër. Si ja keni vjedhur kohën familjes tuaj për gjithë këtë punë të madhe? Tash në atë parë familja duhet kuptoj vetë. Për me dash me për para, po s'bën koncesione ka familja s'ka, se thot njëni, thot dhe shumë bukur. Më marrë me punë shkencore, është mi vu gjop jetës sate. Pra ti do të jesh nga defrimi,
do të më shko pa tjetër familje se s'ban o fëmijëve o grus e tjerë si këto, prandaj kjo ka kanë pozitive, ka qenë se gruaja më ka kuptuar në këtë aspekt, mandaj vetë ambienti familjar, dashje pa dashje, ka ndiku pozitivisht në të gjitha këto tregus, invulla që ja marr ekskluzivisht me punë shkencore tanë jetën, prandaj tonë ta kanë faktor pozitiv që kanë luajtur. Tash edhe ne po ja ta shikojmë tjerëve, kështu që. I nderuar profesor, ju jeni marrë shumë me gjuhën. Ndërkohë në shumë momente në Shqipëri flitet shumë për gegnishtën. Mendoni që gegnishtja mund të kthehet në institucion në gjuhën shqipe, duke ruajtur kanonet e saj, leksikun, sintaksën? Kjo është çështje shtetërore. Nuk hyn më në privatizim. Ti sot për sot ka njerëz që botojnë gegnisht. I ruajnë kanonet e gegnishtës? Po, i ruajnë pasi din. Dhe është e keqja. E kupton? Bile ata nuk din edhe ata norma që ka zgjedh Komisia Elektorale e Shkodrës. Ja ku si këtu të kështu për prit më një. Nuk ka mundësi kështu me hamendje. Duhet shkencërisht të vërtetosh edhe gjëra të tilla. Prandaj këto probleme me kalimin e kohës do sa më të përgatitur që të jetë inteligjenca jonë, do t'i çojnë disa gjëra në vend. Janë butuar edhe artikuj, janë thënë në gjëra, edhe Këshilli Ndar Akademik ka pas probleme të tilla, a kupton? Por koha vetë do t'i tregoj a ka drejt as ka drejt. Duhet pranosh këtë që edhe rezoluta, si thash përpara, Kongresi i Dëshimit lejon këto gjëra. Po. Asnjë gjuhë në botë nuk mbetet e pa zhvilluar për të rrinë 100 vjet, 200 vjet. Si antar i komisionit Këshilli Ndar Akademik. Ndar Akademik, pse ka një përplasje ndërmjet Kosovës e Shqipërisë? Kush e ushqen këtë lloj përplasje? Shiko atë, në Këshillin Akademik nuk ka se ka përplasje, se ato janë edhe dy drejtime. Kapton? Disa janë që miratojnë plotësisht standardin gjuhësor, Kongresi i Ndryshimit, ka të tjerë që kërkojnë më përmirësuar. Prandaj këtu në ndeshja. Kapton? Edhe dashje pa dashje aty në Këshillin Akademik vendimi ka qenë i lirë. Ne kjo thonë. Apo tjetër se s'ka pas tagur. Ju kuptoj. S'ka pas tagur. Ne kemi konstatuar këto gjëra, disa me miratim, disa pa miratim, por s'kemi pas drejt. Tash ti mendohet, të botohen tonë ata diskutime që janë bërë, edhe çfarë thonë. Atëherë mund të diskutosh, ta kritikosh Këshillin Ndar Akademik, ka bërë mirë, ka bërë keq kur i ke materialet në dorë. Ka në kohën tonë kohë për të bërë një kongres tjetër të gjuhës shqipe? Asgjë nuk pat në çështje individuale. Për me dash me marrë një vendim, ma ka një kusur shkencor duhet bërë për me dash me nërë, për shembull Europë. Tash 90% e shkruajnë me U, Europë. Ama edhe ne kemi thënë Këshillin Akademik, pas kemi bas rregulla e dëshimit duhet ta shkush me vë. Por ka filluar të shkruhet ashtu. Ose do të ndodhe kjo punë. Zhvillimi i gjuhës vetë do të imponojnë disa rregulla të përmirësohen se s'bën, do të përmirësohen. Duhet sanksionohen diku. Patjetër, pa këta mund të sanksionohen ligjërisht, se nuk mund të sanksionohen se i pëlqen janë gjuhëtar tjerë. Thotë ai për shembull është për Shkodër, tjetri është për Gjirokastër, ja ka kështu, jo s'ka ashtu. Jeni me breza të tërë njerëzish të dedikuar ndaj mosimdhënies. Është i vërtet ky konstatim që studentët e viteve tona, ose studentët e viteve 2000, janë shumë më të painteresuar se sa paraardhësit e tyre. Ju çfarë konstatimi keni për këtë? Tash kjo lind edhe nga nevoja që ka. A kupton? Kjo lind nga nevoja. Për shembull, sot ai e shikojnë me interesin ekonomik, ku ka më levërti, ku i pëlqen më tepër. Për shembull, më shumë tash shkojnë njerëzit, lënë universitetet e rrethave, shkojnë në Tiranë. Pse shkojnë në Tiranë? Shkojnë në Tiranë për shumë faktorë, një ndër faktorët është edhe ekonomiku. Gjenë punë, gjenë gjëra, edhe përballon më. Keni pengje në ditën tonë, profesor, për gjërat që nuk keni realizuar, megjithëse punët tuaja janë punë shumë të mëdha, punë bazike. A janë mëdha të vogla, a problem tjetër, por ama njeriu kishte dashur të bënte më shumë, por deri këtu kemi arritur. Kaq. Profesor, është e vërtetë që Arbërishtja është laborator historik i gjuhës tonë? Është laborator në këtë aspektin që janë rujt format e vetra,
janë rujt në të folë me të arbeshe, edhe pranaj na insistojmë, pranaj si që thashë në shabandemi i ngrinat e zanorit i gjata, i rujmë ne, pa i rujnë, edhe atë do me thonë se kjo normë ka qenë dikur e hershme, se arbeshe s'ka nik 1900, pa ka nik 1400 ca, pra ne ngullin kamët, pra ne kena si laborator në këtë aspekt, me gjitha tekst që kanë vetë ata. Është e vërtet që gjua është i vetmi element me të cilin ne mbajmë identitetin ton dhe trashëgimin ton i lirë? Besimin për Një nga elementet kryesor është gjua. Pranohet edhe elementi kryesor i kombit a gjua. Po s'po të gjuhën, s'po t'jush. Pse s'ka monument për gjuhën shqipe, profesor? Pa i ka disa, nuk ka po akret vajta. Janë disa, koqë, janë disa. Basa relieve ma kare, janë. Janë të tilla. O, duhet bërë ma shumë, thuj, po, duhet bërë ma shumë. Por ama, të njësë ka naimi, gjuhë paranije e gjuhën shqipe. Po të njëjtë e gjaj ka kënu edhe bjeda, njëjtë e gjaj ka kënu e fishat, njëjtë e gjë njerë edhe tjetër. Si sulmon të Konica ka i shumë rilindasit? Për rilindasit duhet thonë edhe këte. Edhe Kongresin e Manasirit e ka qyt një në faqet më të zezat historisë. Për arsye se Konica kishte atë projektin e vetë. Edhe projekti i nuk u zbatu, kështu që ai... Cili ishte projekti ti? Projekti, ai donte me... janë botu me këta gjëra. Ai e kishte i bërë deklaratë se do të thirren këta përfaqësues me emra nga veriun dhe nga jugu, do të veprojnë këtë mënyrë. Ata thirren natën e fundit e kanë thirrë Bile. Bile ka kënë lutë Kuqi, ka insistuar që në Manasi, klubi i bashkimi i Manasi ta thrasin. Pa i më në matë i qikë, se ka kanë i aftë edhe nuk ka pranu, s'ka pranu gjithë. Jam ka thirë, deklarojnë, ka thirë orë të i vojnë, do të s'ka shkojnë. Korespondencën me Lefnosin i trajton tërë këta probleme. Me gjithë atë Lefnosin mori pjesë Kongresin Manasirit. Si është një dita ju e zakonshme, profesor? Tashi, kjo dita ime e zakonshme në shënë. A kupton? Për arsye se, si më thonë, atë vrullin e ma përpashëm, nuk e kam. Me gjitha të unë këta ditë botova një libër, ja, para 2-3 ditëve, gramatika të traditës së gjuhës shqipe, refleksione. Për disa gramatika, kam bërë ndaj qëndajmë tjetër, tash sa, po, sigurisht se ka herë kur i lexoj disa gjëra, thëmë ku i kam gjetë të vetë, pra dhe në shënë problemi, varet edhe nga mosha. Realisht, çfarë do donit bënit më shumë kohën tonë, profesor? Deri në vitin 2008, në Akademia e Shkencave ose Instituti i Gjuhësisë ose Qendra Studimeve Filologjike nxjerrte revistën Gjuha Jon. Revista Gjuha Jon kishte karakter teoriko-praktik, shumë e domosdoshme. U bën 12 vjet që nuk qarkullon o mbyll. Për mendimin tim ka qenë një gabim i rëndë që i mbyllesh kjo revistë. Ne sot për sot kemi revistën Studime Filologjike. Është e pamjaftueshme. Janë studime teorike të ngritur aty, po me karakter teoriko-praktik ishte Gjuha Jon. Pse të mbyllet? Bile, a kena mundësi të shtojmë të abunime? A kupton? Jo të zoglojmë, po të rrisim. Kosova 04, me natyrë. Zjarë gjurmime almonologjike, filologji, gjuha shqipe dhe kulturë gjuhësore. Ju faleminderit, profesor. Ju lutem.